dhe ne do të ndalemi më konkretisht çfarë parashikon marrëveshja dhe a pritet që qeveria e të parit kryeministër shqiptar të jetë gjatë apo vendi rrezikon të shkojë përsëri në zgjedhjet e reja. Pyesim sot gazetarin e TVTU-ta në Ulqin të Malit të Zi, Bekim Çobaj. Mirëmëngjes dhe mirë se vjen në A2CNN. Kënaqësi që jemi ne sot. Mirëmëngjesi edhe juve, kënaqësi edhe imja. Bekim, arrihet më në fund marrëveshja për qeverinë e re që do të udhëheqet nga mandatari për krimin e saj, një erësh udhëheqës i lëvizjes qytetare Ura Zoti Abazovic. Ai e njoftoi vetë arritjen e kësaj marrëveshje. Çfarë tha kryeministri i ri dje? A dha detaje për përbërjen e qeverisë së tij? Kush do të jetë pjesë? Është zbuluar ndonjë emër? Ai doli dje në një konferencë për media të njoftojë se është arritur marrëveshja në parim për të formuar qeverinë e re, e cila në këto momente ka përkrahjen e 46 deputetëve, siç thatë edhe ju. Në fillim, qëllimi kryesor i formimit të kësaj qeverie ishte që ajo të arrinte 49 deputetë në mënyrë që të siguroheshin votat e duhura për të zhbllokuar emërimet në disa institucione kryesore të vendit, megjithatë duket se numri 49 nuk është arritur për momentin, ndoshta pastaj me negociata ndërmjet subjekteve që marrin pjesë që kanë përfaqësuesit e vet në kuvendin e Malit të Zi, do të shihet të arrihet ajo shifër, për arsye se një shumicë prej 46 nuk mjafton që të bëhen emërimet në disa në këto institucione. Në anën tjetër ai nuk njoftoi përbërësit kush mund të jenë emrat të cilët do të mbulojnë sektorët e caktuar. Dihet që kjo qeveri do të ketë 4 zëvendës kryeministra dhe 20 ministri. 4 zëvendës kryeministra dhe do të mbulojnë edhe ministrit, kështu që do të jetë një qeveri më e madhe, dukshëm më e madhe se ajo që u shkarkua para 2 muajve. Përveç Abazovicit do të ketë shqiptar tjetër në përbërje të qeverisë apo në postin e numrit 2 të qeverisë, siç është zëvendës kryeministri? Ai dje nuk dha detaje në lidhur me atë se kuj mund t'i takojnë këto poste, por supozohet se subjektet shqiptare do të mbulojnë 2 ministri. Mbetet akoma, mendohet se njëra prej tyre mund të jetë ministria e paticave, por ende nuk është nduke se ende nuk ekziston një saktim në këtë drejtim. Deri në momentin e fundit, ndoshta nuk do të mësojmë tamam se kush do të jenë përfaqësuesit e shqiptar të cilët edhe cilët sektora do të mbulojnë. Disa prej tyre njihen se kush do të mbulohen sa i përket subjekteve malazese, por në sa i përket subjekteve shqiptare ende është mbetet pezu. Dakor. Ndërkohë, shuma apo shifra 49 deputet që ti e përmende pak më parë për të patur shumicën, për të nisur edhe me emërimet në institucione të cilat kanë mbetur në poste vakante, pritet të arrihet ndoshta deri javën e ardhshme kur pritet votohet në parlament edhe qeveria e re, pra do të jetë edhe kjo një javë apo ditë intensive përpara përsërim e negociata. Tani do ta shohim se si do të shkojnë punët, sepse unë mendoj se kjo është zvarritur pak më shumë se sa është pritur, edhe nga vetë ata që e kanë iniciuar formimin e qeverisë. Në fillim më tha se çdo gjë do të përfundonte deri në fund të marsit, kurse tani një datë për afërt është lënë pas festave të Pashkëve ortodokse, dhe pastaj do të shohim në pas votimit të qeverisë. Ndoshta do të ketë negociata që të arrihet një kjo shifër prej 49 deputetëve në mënyrë që të zhbllokohen institucionet. Ajo që duhet të cekur është se ekzistojnë disa mos marrëveshje edhe në mes atyre që deri tani janë të vendosur ta përkrahin qeverinë, sidomos duke pasur parasysh ato prioritetet që edhe vetë Abazovic dje i prezentoi në konferencën për media. Disa prej tyre prioriteteve që kjo qeveri supozohet se do të ketë nuk janë në përputhje me programet e disa subjekteve që do ta përkrahin atë. Disa i kanë edhe ato prioritet, por disa të tjera janë kundër këtyre, që këto prioritete të jenë në agjendën e qeverisë. Kështu që do të jetë me shumë interes në periudhën e ardhshme të shihet se si Abazovic do të arrijë që të krijojë një lloj koordinimi, harmonizimi ndërmjet këtyre subjekteve, të cilët nuk janë në një linjë
sa i përket këtyre prioriteteve. Dhe me qenë se më përmendë prioritetet Bekim Abazovici ndër të tjera dje, të paktën nga ajo që u transmetua, u duk sikur foli për herë të parë me gjuhën e kreut të ri të qeverisë, shpalosi dhe një pjesë të programit të tij qeverisës apo të atyre reformave që i konsideroi si prioritet të qeverisë së tij. Çfarë mund veçojmë prej tyre? Po tani qëllimi i formimit të kësaj qeverie, të paktën ashtu proklamohet në media, është që të zhbllokohet rruga drejt integrimit në Bashkimin Evropian, sepse në një vit e gjysëm që lam pas, kjo rrugë për arsye të ndryshme kishte stagnuar dhe mali i si nuk arriti që të bëjë asnjë hap në atë drejtim. Një nga arsyet e kësaj ishte se qeveria kaluar nuk kishte edhe një përkraje të gjerë në parlament. Abazovic, që me të marrë mandatin për të formuar qeverin, ka deklaruar se prioriteti i tij do të jetë që të arrijë një përkrahje të gjerë, në mënyrë që të sigurojë që secili vendim i më rëndësi për malin e zi të arrijë një përkrahje të madhe. Prioritetet e qeverisë, të cilët ai i prezantoi në konferencën për media dje, përveç hapave drejt integrimit në Bashkimin Evropian, janë edhe normalisht zhvillimi ekonomik dhe të sjellja disa ligjeve të cilat do të zbusin krizën ekonomike dhe krizën e cila mund të ndodhë në periudhën e ardhshme, krizën energjetike. Po ashtu janë edhe disa prioritete të tjera, të cilat ndoshta nuk janë shumë të njohur për opinionin publik jashtë malit të zi. Një prej tyre është marrveshja me themelore me Kishën Ortodokse Serbe, e cila është edhe mollë sherri nëpërmjet subjekteve të cilat do ta përkrahin këtë qeveri në periudhën e ardhshme. Disa prej tyre janë kategorikisht kundër që kjo marrëveshje të nënshkruhet, disa këto marrëveshje kanë si prioritet. Edhe kjo do të jetë ndoshta edhe pengesa më e madhe në funksionimin e kësaj qeverie. Në anën tjetër, po? Në anën tjetër, normalisht që një sfidë po ashtu e madhe do të jetë edhe do të jenë ndërmarrjet publike, administrata publike, reforma administratës publike, e cila ka stagnuar pothuajse plotësisht, edhe do të jetë zgjidhja disa problemeve që kanë të bëjnë me ekonominë e vendit. Sepse duke pasur parasysh situatën globale, Mali i Zi nuk është se ndodhet në një pozitë të mirë sa i përket ekonomisë, edhe do të duhet që të marrë disa vendime në periudhën e ardhshme në mënyrë që të paktën të lehtësojë pasojat e saj. Si shpritur edhe në publik nga reagimet e kohëve të fundit, një qeveri e përbërë nga disa parti me stileve Partitë Kombëtare të Shqiptarëve, të Boshnjakëve, apo edhe ato pro-serbe? Duke u nisur, nëse i referohemi një sondazhi që është bërë javën të fundit, shumica qytetarëve të Malit të Zi nuk e përkrahin një qeveri të pakicës. Nuk janë pro formimit të një qeveri të pakicës, dhe favorizohet një shkurje në sjellje të parakoshme, si mënyra më e mirë për të dalë nga kjo krizë. E cila, sipas kushtetutës, kur mund të mbahet, kur mund të përkojë me periudhën zgjedhore, nëse mund të shkohet drejt kësaj alternative? Kjo qeveri, nëse votohet, dhe si duket sipas gjitha gjasave do të votohet, është parashikuar që të zgjasë një vit. Ky është ai, siç e ka thënë edhe vetë i mandatuari, që qëllimet janë që ndër prioritetet që ai përmendi, një prej tyre do të jetë përgatitja e zgjedhjeve të ardhshme parlamentare, të cilat me shumë gjasa mund të mbahen në pranverën e vitit të ardhshëm. Kështu që kjo do të jetë sepse ato ekziston një konsensus i partive, qoftë edhe atyre që do të mbesin në opozitë, se qeveria aktuale nuk duhet lejuar që të përgatisë zgjedhjet e reja. Dhe kjo është edhe një nga arsyet që edhe tek disa subjekte në opozit, ekziston një lloj pajtimi që kjo qeveri që do të vijë të punoj në përgatitje në zgjedhjeve, sidomos reformën zgjedhore e cila pret më shumë se 10 vite. Për këtë arsye, në mos gaboj, edhe muajt e fundit ka patur protesta kundër kësaj marrëveshje të qeverisë së pakicave, e shohin në shkeljet kushtetutës, edhe kundër vullnetit të qytetarëve të cilët në fakt kishin votuar për qeverinë e Krivo Kapiçit. Janë paralajmëruar përsëri protesta orët e fundit apo ende jo? Jo, për momentin protestat të cilët janë zhvilluar në javët muajt tani që e kaluan nuk kanë pasur një sukses që ndoshta pritej, duke pasur parasysh se edhe qytetarët janë të lodhur dhe nuk e shohin se
politikanët me të vërtet po luftojnë për të mirën e tyre, më shumë kanë në mes një luftë për pushtet. Në ditët në vim nuk ka ndonjë njoftim për proteste eventuale, megjithatë do të mbetet për të parë se si do të shkojë edhe puna e formimit të qeverisë dhe votimit të saj në parlamentin e vendit, nga kushtot përkrahet. Me sa qarkullojnë zëra se ekziston një konsensus për tej shumicës aktuale, që edhe fronti demokratik të mos bëj, si themi, probleme në formimin e qeverisë dhe të pajtohet me situatën, në mënyrë pastaj që vaj të në këtë mënyrë të mbaj të lidhur elektoratin e vetë, pas vetës, sepse ai ka një elektorat të jashtëzakonisht pro-serb, i cili nuk ka qenë asnjëherë në pushtet, bile edhe në këtë periudhën e kaluar, ato gjithmonë janë deklaruar se janë lënë jashtë pushtetit dhe se në kohën më të madhe kanë vepruar si subjekt opozitar. Edhe diçka të fundit do doja të të pyesja, Bekim, qeveria, sikur se është deklaruar, pritet të marrë mbështetjen edhe të partisë presidentit Milo Gjukanovici, i cili u shpreh se më herët se nuk do të kërkon të asë të merte pjesë në qeveri, asë të vendoste kushte. Është përfolur për kushte në fakt, sepse ndoshta pushteti të josh, duke parë edhe faktin që Abazovici ka prezantuar një qeveri të madhe në përbërje, mund të kërkojnë ndonjë post apo i ka qëndruar fjales? Jo, për momentin, partia ti nuk do të jetë pjesë e qeverisë. Ka do të thotë që nuk do të ketë ministra, por kjo nuk do të thotë që ndoshta nuk do të ketë ndonjë resor më të ulët. Si që themi, këte i themi kuadrën në thellësi. Do të thotë mund të ketë ndonjë në institucion, në ndërmarrje publike, në drejtori të caktuara, kështu që do të mbetet për të parë, megjithëse ato nuk kanë kërkuar ndonjë post ministror, një si kushtin e tyre të vetëm që kanë pasur kështu publik. Dakor. Ka qenë të paktën njëra nga elatet e tyre të jetë pjesë e qeverisë. Kjo gjë i takoi Partisë Social-Demokrate dhe është arritur marrëveshje që të asaj i takojnë dy ministri. Kështu që për momentin partia Gjukanovic do të jetë jashtë qeverisë. Tani nëse do të takojnë ndonjë post në ndërmarrje publike ose në drejtori të caktuara, kjo do të mbetet për tu parë. Dakord, Bekim Çobajt, falenderoj për kohën sot në mëngjes dhe për këtë bisedë bashkë. Ju falenderoj edhe juve. Faleminderit.